Rënjet tona me shtetet që mendojnë të kemë partnere në çështjet e sigurisë, jo vetëm rajonale, por edhe globale, nuk duhet t'i determinojmë me atë se çfarë do të bëjnë në nitar me në raportet sur Serbi-Rusi. Kjo duhet na shqetësoj sepse Serbia sot të gjitha sistemet raketore nga S-200 deri në S-300 i ka prej Rusisë, edhe avionet i ka bërë prej vendet aleate të veta, siç janë Kina e Rusia. Kto nuk më shqetësojnë. Unë thash se kjo duhet të jetë çështje që duhet t'i takoj vlerësimit të strategjisë nacionale të sigurisë. Pra, në qoftë se Shqipëria, si vend antar i NATO-s, ka vlerësuar se kërcënimet e Serbisë janë serioze, që të cenojnë sigurinë në Kosovë, po edhe në rajon, po fshi edhe vendet e rajonit, sepse do ta ketë impaktin çfarë lëvizje ushtarake në territor, atëherë konsideroj të drejtë shqetësimin dhe Shqipëria si antar e NATO-s po mekanizmat dhe adresimet ku mund t'i bëj këto shqetësime të sigurisë. Mund t'i bëj në asamblenë e NATO-s, kërkojmë nga NATO-ja masa shtesë, përforcime shtesë për vendet e rajonit, të cilat ndihen të kërcënuara nga interesat dhe kërcënimet serbe apo tendencat të ruse për pas impakt në rajon, në qilë në skuimit tomë dhe të bashkuara, po ashtu Shqipëria sot kryeson me APS, me Adriatikun 5, një organizatë që mbështetet drejt për drejt nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe bashkë me këto vende mund të krijojnë një aleancë rajonale dhe të marrin masat e dhura për përforcimin e masave të sigurisë kundrejt çfarë do pretendente. Pra nëse kuptoj qartë, duhet të jetë një gjë e koordinuar. Pra jo vetëm ministrim e Shqipërisë, pra duhet të ketë një koordinim edhe me instancat ndërkombëtare nëse jepet kjo ndihmë prej 50 milionë eurosh, apo jo? Ju lutem, shefe, nuk e përtheksova rastësisht të APS-in, ku ne ende jemi me status zërgusi, dhe unë mendoj se Shqipëria duhet punoj me Bosnjën, që ti kemi votat unanime për të qenë pjesë e saj, dhe atë APS-ra të bëhet atë 6, atë 7, atë 10, ashtë vendet sa integron, është më madhe nivelli sigurisë. Dhe kjo do t'ishtë ndim që bëhet ndaj Kosovës për ta përgaditur këte, sepse deri te NATO-ja, ku ne vesh kemë boni aplikim dhe kemë pretendime, janë disa para përgatitje, para antarësime, për cilat t'i hapin dyrët për integrim të NATO-ja, cila nuk është veç organizatë ushtarake dhe aleancë ushtarake, por është edhe aleancë politike. Prandaj, unë mendoj se Shqipëria ka disa rrugë me cilat mund të ndihmoj Kosovën, pastaj nëse ka nevojë dhe ka mbështetjen, atër mundet edhe me na kemi shteti lirë, jemi shteti pavarë, bëjmë marrëveshje bilaterale, mund të furnizojmë nga Shqipëria me ato armatima, apo sistema, apo dhe formatirat koordinimit në shkollime, në trajnime, punime, ku ta dion, dhe mund të arrim kapacitetet që duhet. Qka do t'ishte prioritet, krasë kësaj, për mendimin tim, ne si popuj, si region, jemi pak, kemë nivelin egoizmit më të lartë, se Balkani është i tillë, për shkak të konflikteve permanente historike. Ne luftojmë shumë, krijojmë asete nacionale, kurse integrimet dhe çështja e sigurisë te i kalon kufi shtetëror. Prandaj duhet të luftojmë për krijimin e aseteve regionale. Dhe çka nënkupton kjo? Në qoftë se krijojmë një qendër ekselencë për trajnime të tazon për kërkim shpëtim e kotadion e për rast të tërmeteve, vërshimeve tjera, që Kosova prinë me këte, dhe ka një qendër ekselencë cila plicon kriterë dhe mund të bëhet regionale. Ka nevojë të jetë aset nacional dhe të shpenzoj veç Kosova, por të gjitha shtetet rajonit participojnë dhe ngritin nivelin e duhur, përgatisin njerëz të vetë të tjera. Ose nëse krijojmë kapacitete qendra alarmimi ku ta diun, Mali Zi ka bën një avancim dhe mund të krijohet një aset regional. Ose Macedonia ka një territor të përshtatshëm për stërvitje fushore të tjera me armë të artilerisë rond. Ne po ndërtojmë kapacitete, e Shqipëria ka pjesën e detit, pra duhet mendojmë në integrimin edhe në aspektin e sigurisë. Dhe kështu do të krijojmë një mbrojtje kolektive, siç është mbrojtja e NATO-s, dhe garantojmë sigurinë tonë dhe ecin tonë përpara të sigurt. Format emocionale ose format thjeshte dhe programore nuk i paraqyjoj të subjektëve që janë legjitim në parlamentin të Azonë të Shqipërisë. Inicimi i një amandamentimit ligjit për ta mbështetur Kosovën me shifrat startuar tia janë për të përshëndet, por kjo prapë varet nga strategjia nacionale që aspektin e sigurisë dhe vendosin me votim në kuvendin e Shqipërisë. E kuptoj. Për ne është e mirë se ardhur dhe vlerësojmë. Zoti Shala, ku e kundërshton zotin Berisha?